Parashikimi shikimi i ujeve për sot, në ndjetor 2019. Dashi, do të keni mos marveshje të vogla, sot në jetën tuaj në qift, por të gjitha këto do të jenë pa pasoja të rënda. Me njëherë do t'i kuptoni gabimet dhe do të mundohen i të ndrejshni situatën. Beqara do të takohen me një person dhe zemra do t'i urah me njëherë, sa po të jenë pran njëri tjetrit. Në planin financiar, më pak maturi dhe një menagjim më të mirë dhe do t'ja dilni. Demi, gjëra do të shkojnë si shduhet sot në jetën tuaj në qiftë, me partnerin do të ruani një komunikim të mirë dhe nuk do të ketë as pak debate apo mos marveshje. Edhe beqarat do të jenë në numorin e durë për të dalë në përtakime e për të njohë persona të rinjë. Pritën ndryshime, në planin financiar të regoheni shumë të kujdeshëm, sepse do të jeni në prakt të një katastrofe nëse ka boni. Binyakët do të jeni shumë të arsyet ushëm sot në jetën tuaj në qift dhe do të sjaroni gjithë shka me mirë kuptim dhe maturi. Edhe partneri do të jetë më i duruar dhe më tolerant. Beqarve do t'ju duhet të bërë një zgjidhje të vështirë, të cilat do t'ua ndryshojnë jetën. Financat nuk do të jenë të këqija, kështu që përfitoni nga situata për t'i organizuar edhe më mirë ato. Gaforia, nëse jeni në një lidhje, mardhënja në qift do të shkoj më së miri. Do i rregulloni të gjitha problemet dhe do të ndiheni më të qetë. Beqarët nuk duhet të nxitohen dhe të pranojnë propozimet që nuk duhet t'i bëjnë. Do të ketë persona që mund të kenë edhe lidhje të tjera dhe do të duan të tallën me ta. Financat nuk do të jenë në gjendje të mirë. Do shpenzoni pa u menduar. Luani, jeta juaj në çift nuk do të ketë aspekt të reja gjatë kësaj të hënë. Merini gjërat si t'ju vinë pa bërë sakrivica shumë të mëdha. Beqarët, më në fund, do mund të filloj një histori dashurie të vërtet dhe mjaftë emocionuese. Me financa do të keni vështirësi, nuk do të mund t'i bë një balë të ndimit për të shpenzuar shumë atë mëdha për projekte të panevojshme për momentin. Virgjëresha Të dashuruarit nuk duhet të rezikojnë shumë gjatë kësaj dite dhe të flasin me partnerin për tema delikate. Kujdes, Beqar do të kenë disa takime të shpejta me persona që do të joshin me njëherë, pra noni të takojnë historisht me ta. Për financat nuk duhet të shqetsojni, falë për kujdesi të kove të fundit, situata do të jetë mëse i qëndrueshme. Peshorja Do të keni një jetë sociale mjaft aktive gjatë kësaj dite dhe ka mundësi që ta lini pak sa pas partnerin. Kjo do e mërzisa të dhe do e boj të mendoj serëzisht për të ardhmen. Beqarët duhet të reflektojnë mirë para se të pranojnë ftesa. Nga anë atjetër, varet e nesërmja. Nëse nuk i menagjoni si duhet të ardurat dhe nëse shpenzoni pa kursim, do të keni probleme financiare. Akrepi, dita e kënajqme për sa ju përket që është i zemrës. Do kaloni qastet të mrekulueshme me partnerin dhe do të dashuroheni me të ashtu si ju vetëm dini. Beqarët, po nuk u treguan realist nuk do e gjenë kur dashurin, askus nuk është prefekt. Në planin financiar duhet ashtë të ngoni ripin, sepse mund të lindin vështirësi të më dha më vonë. Shigjetari, ditë goqat delikate kjo e sotmja për të dashuruarit. Nuk do të kuptojë një mirë me partnerin, dhe kjo mund të siel debate të forta. Beqare do të kenë një ditë premtuese dhe të mbushu me propozime emocionuese. Nga ana financiare, shpenzimet duhen kryer me maturi në mënyrë që të mos keni probleme. Brici api. jeta në qift do të konsolidojt edhe më tepër gjatë kësaj të hëne, do e respektoni njëri tjetrin dhe do pranoni të bëni edhe ndo një sakrific të vogël. Beqarët nuk do i marin seriosisht ftesat që do ju bëhen dhe si pa e kuptuar do të mbasin mundësit të qmuara. Të ardhura do të mbrohen nga hyet deri në një far pike. Megjithatë, mos shpenzoni kuturu. Maturia vlen gjithmonë. Ujori, ditë mjaft euforike, kjo e sot mja për të dashuruarit. Emocionet do të jenë të një pas dhe do ju duket shpesh vetja si në andër. Beqarët do të realizojnë disa takimet të këndshme dhe do të, të ndihen mjaft mirë. E ardhme mund të ju ndryshoj shpejt. Me parat gjëra do të ecin shumë mirë. Do e dini sa të shpenzoni që t'ju mbeten edhe disa para më një Dhe e fundit peshqit, shtoj një dozat e imaginatës në qift gjatë kësaj të hëne, nëse nuk doni që rutina t'ju pushtoj dhe të keni.